Nga ku është ky program? Është i huaj? Në ky program është i huazuar nga Polonia. Ka marrë si shembull prej Polonisë. Polonia këtë program e ka këtë sistem programore ka që herët. Dhe si mostër Federata e Shaut Maqedonisë e mori nga Polonia dhe ta implementojmë në Besoj që do të ketë shumë efekt, pa që 40, më si më dhënë, si janë trajnuar dërim tani, ju ishit një nga trajnuesit apo jo? Klubi, a mjaftojnë për të... Klubi i Shaut Tan Pasan ka 5 eku trajnera, të cilët janë të licencuar, dhe këtu në si trajnus unë dhe Bekim, profesor Bekim Sulejmani, kemi trajnu në të top, gjithashtu kemi trajnu edhe 20 arsimtar në komunën e Zhelinës, që pritet t'i certifikoje federata ata arsimtar që edhe ata të fillojnë me orën e shaut. Uram që të mbaroj sa më shpejt ky proces dhe në fakt në zonës të shkollave fillore të mesme të gëzojnë edhe mësimin e shaut si që duhet në lëndën zgjedhore. Po si bashkëpunojnë shkollat për federatën, është një bashkëpunim i mirë? Ma to, është roni federatës, sepse jam kryetar i klubit. Klubet janë çdo herë opozitë. Jam federatës, por në kompetencat federatës nuk më takon. Në rregull. Mirë.